Për herë të 100 milion, unë nuk jam një majmun. Unë jam Egi, dhe quhem një gorilla. Ne gorillat jemi majmunët më të gjatë në botë, por ne jemi krijesa shumë të sjellshme. Ne gorillat e duam familjen, mashkulli. Jeton në femrën e tij gorilla. Dhe është një tjetër gorilla femër gjithashtu. Dhe pastaj... dhe është një tjetër... po ashtu një femër gorilla. Dhe sigurisht... fëmijët gjithashtu. Ne na pëlqen të ulemi së bashku dhe të hamë. Ne jemi vegetarian. Ushqimi unë i preferuar është rushi, hithra dhe gjethet. Ne luajmë së bashku, ne pastrojmë njëri tjetrin, dhe në shumicën e kohës jemi shumë të qetë dhe të relaksuar. Por nëse ndonjëri ndeshet me familjen time, unë do të përpiqem t'i trem. Sepse për ne gorillat, familja vjen e para. Oh, shikoni, unë kam filluar të humbas qimet. Kur mbush 12 vjeç, unë i humb të gjitha qimet në gjoks. Mbas shpinës time kthehet në ngjyrë të bardhë dhe më pas ju mund të më thërrisni shpina e argjend. Gjithsesi, nëse doni të na vizitoni, ne, krijesat e sjellshme, ne jetojmë këtu në Afrikë. Hej, ktheu këtu poshtë! Pra, nëse doni të na shikoni, mbani mend. Mos na ingulni sytë shumë dhe ne do të jemi miq të mirë. Miru pafshim! Oh, dhe ju lutem, mos më thërrisni majmunë!